Hemoragjia e eksodit shqiptar vjon prej 2 dekadash që prej rrëzimit të regjimit komunist. Herë qetësohet dhe herë si pas qyre asaj që ndodh brënda kufive shpërthen sërisht. Mbi 30.000 shqiptar në 8 muajt e parë të këti viti kanë kërkuar azil në Gjermani, duke u renditur komuniteti i dytë pas sirianve për numrin e lartë azil kërkuesve. Muajt e parë të vitit, në janar shkurt, fluksi drejt vendeve të bashkimit Europian, por kryesisht drejt Gjermanis, ishte mbi 1.000. Për të shënuar një rritje me 3 herë dhe 5 herë në muajt e tjerë që pasuan. Në këtë moment, ky fenomen nisi të zgjoj shqetësimin e autoriteteve gjermane, të cilat sot pranojnë se nuk ishin përgatitur për këtë numër të lartë kërkesash për azil. Kemi nisur shumë vonë, i kemi parë shenjat shumë vonë. Në fillim të këtij viti, askush nuk priste të tilla shifra. Dhe të mendosh kur ishin gjermanët të papërgatitur si do ishte pala shqiptare, në një teren ku papunësia dhe varfëria ka pllakosur mjaft zona kryesisht në veri të vendit dhe ku politika e ka pak të vështirë të pranojë se ka fluks të lartë azil kërkuesish që kanë në thelb pikërisht këto arsye të largimit. Në pranverë erdhi një argument qeveritar që kjo situatë po nxitet nga trafikantë dhe grupe kriminale. Ky është një keqkuptim i madh, i cili është shfrytzuar nga element kriminal për të manipuluar njerëzit duke u marr para dhe duke spekuluar me një situatë ku Gjermania është në kërkim të një numri emigrantësh me profesione shumë të përcaktuara dhe nuk ka shpallur në një hapje kufish apo në një politik për të mikpritur emigrant që shkojnë atje për arsye ekonomike. Kështu që këto e kemi bërë shumë qartë, do vazhdojmë ta bëjmë qartë, por fatkeqësisht njerëzit bien prej këtyre elementëve kriminal, siç ndodhi edhe në Vlorë përpara disa kohësh. Por për tej trafikantëve, klithma që vjen me zë të lartë bazohet në bukun e përditshme. Zonat me varfërinë më të madhe në veri dhe verilindje të vendit ishin më të prekurat dhe më pas fenomeni preku edhe zonat të tjera me nivel papunësie të lartë dhe me shpresa në rrudhje. Sepse është një situatë emergjente, pra njerëz të shkolluar po ikin nga kuksi. Dhe mundësia e punësimit pothuajse ka qenë zero, investimet kanë qenë zero. Kemi të bëjmë vetëm me aksione politike që i friksojnë njerëzit. Është largim i heshtur, më mirë i duket këtij qytetari që largohet ose të riu në kamp në Gjermani se ku shkon se sa tek shtëpia vet në Kukës. Me burgjë, me lop tjetë, me kretë. Ka shi lopën? Po. Ku dhe punëje? Ka i këtë ka dhëndi, ka i. Pse më t'ikin? Qëfar sigurie kjenë Shqiplinje? Bukë s'ko? Tarna s'ko? Në një pension bre, asistencën e patë, ja u e që një shtajnë. Mirë ke një 7-15.000, mirë ke pensione. Në bukë së një ngua përke bëra. Djemët ka nikë në migrim, e na që nuk si janë të zonë vendë se këta në thonë tikin, këta në skoje të jesë bukë s'kina me hungër. Vetëm pak ditë para zgjedhjeve të 21 qershorit, debati për azil kërkuesit preku nivelin më të lartë politik, institucionin e parlamentit. Fakti që ka zonat varfra, sidomos në veri lindjet vendit, fakti që ka njerëz cilët e kanë jashtëzakonisht vështirë sot të nxjerrin bukën e gojës, sigurisht që është i pamohushëm. Askush nuk e ka mohuar dhe është turp për ju që këtë fakt ta lidhni me këtë qeveri. Dhe nuk është heqja e vizave që i sjell këto, jo. Se vizat nuk ishin në 11-ën, nuk ishin as 12-ën, por s'kisht as 2-300 shqiptar që kishin kërkuar azil politik. Jo, mor, jo. Janë këto të këqija që bien mbi shqiptar, që gjurmë shqiptar çdo javë, çdo ditë ti me bandën që qeverisë. Që më folën për eksodin. Për eksodin për cilin derdhen lodhët e krokodilit në parlament, derdhen lodhët e krokodilit në Tiran, në kafenet, u bëhen muhabetet e politikës madhe, dhe derdhen lodhët e krokodilit nga të gjitha ta, që nuk e di, a e kanë parë apo se kanë parë në erë Kuksin. Sepse kanë ardhur në Kukës, kanë marë votat në Kukës.
I kanë treguar kuksit rrugën e kombit, pa dyshim. Por kur nuk kanë menduar, po këta njerëz këtu, si jetojnë? Po këta njerëz këtu, me çfarë nxjerrin bukën e gojës? Po këta njerëz këtu, si mund t'i ndihmojmë? E pra, nëse ka njerëz që duhet ta mbyllin gojën dhe minimalisht heshtin për ata njerëz që nga kuksi largohen, janë ata cilët e zhytën kuksin në këtë varfëri. Dhe kjo ishte deklarata e kryeministrit në pikun e fushatës për zgjedhjet vendore në pranverë, kur i duhet të shkonte vend më vend për të mbledhur vota. I duhet ndërkohë të gjente edhe shkaktarët e varfërisë që po shtyn drejt azilit banor të zonave veriore. Ndërkohë, një thirrje tjetër erdhi dhe nga opozita. Edhe ajo e lidhi me zgjedhjet situatën. Thirrja ime, thirrja jonë, thirrja e Partisë Demokratike, e opozitës, drejtuar qytetarëve të tunduar nga ideja e eksodit si dhe mbar qytetarëve të tjerë të vendit, është ta kërkojmë, ta gjejmë dhe ta vendosim zgjidhjen e problemeve tona këtu, me mjetet e fuqishme që disponon demokracia, me fuqin e votës lirë, me magjin e zgjedhjeve të lira. Dhe në Korri, kur shifra azil kërkuesve në Gjermani kishë mbritur në 30.000, kancelarja gjermane Angela Merkel tha në zemër të Tiranës dhe përkra kryeministrit Edi Rama se shanset për azil janë zero. Shqipëria nuk është një vend prej të cilit azil kërkuesit pra do të njihen si azilant. Dhe ky paralajmërimi dha frytet shumë shpejt. Avion me qindra azil kërkues mbritën nga Gjermania në muajin gusht. Dëshpërimi nga mbyllja e dyerve të Europës zbriti në Tiranë. Nuk fiton asnjëri azil. Ti kthehen tërë. A ke mundësi për të merrja ti për të merrë azil? Të tjerë që mbeten ju juve. Jo, s'ka asnjëri përfiton. Jo. Çadra jetu më. Sa kohë? 2 muaj, 3? 5 muaj. A kishit mundësi të ushqeshit? Jo, radhë bukës atje ishte 4 orë. Pilaf nga hëna det premten, pastaj e ndroni, e bëni makarona në anët pepën. Nuk ka shanse se nuk ja vlen. Po ku kishin shkuar këta njerëz? A kishin ata një destin të qartë? Po iknin thjesht nga varfëria, vetëm kaq? Apo dikush në perëndim kish krijuar premisat e një keq kuptimi të madh? Po sigurisht që Gjermania ka nevoj për fuqi punëtore të kualifikuar dhe mendoj që Shqipëria bën pjesë nga ato vende që mund të ofrojë këtë fuqi punëtore. Fakti është që kemi të bëjmë me një moment kur ka një keshkuptim të madh nga njëra anë, i krijuar në raport me një nevojë të shpallur të Gjermanisë për rreth 45.000 të huaj, por me profesione të caktuara dhe për arsye të caktuara të ekonomisë gjermane. Në përmbushje të detyrës time, i kam kërkuar në mënyrë intensive, qoftë në vizitën e tij këtu, qoftë në vizitën time në Berlin, homolog shuarjen e të gjithë faktorëve ftues në vendet pritëse dhe veçanërisht në Gjermani, që kanë shërbyer dhe vijojnë të shërbejnë si motiv që shumë shteta studhtojnë për të kërkuar azil, shtetas nga Shqipëria, por edhe shtetas nga vendet e rajonit, të cilët të nxitur nga këta faktorë në vendin pritës marrin iniciativën për të thuar me synim gjithën e azilit. Përpiqet me çdo kusht ta transpozojnë problemin në Gjermani, se kanë bërë një oftime për punë, po pse para 2 vjetë në Gjermani nuk ishin bërë një oftime për punë? Qindra shqiptarë u riadhesuan nga autoritetet gjermane në kohën kur në Shqipëri nivelet të larta të politikës po bonin betejë deklaratash edhe për origjinën e tyre. Nëse ishin shqiptar nga Shqipëria, shqiptar emigrant nga Greqia, sepse nëse do ishin këta në shumicë, qeverisë shqiptare i dukej sikur shpëtonte nga përgjegjësia e papunësisë dhe e varfërisë. Shumica e shqiptarëve që ikin në Gjermani janë shqiptarë që ikin kryesisht nga Greqia, por jo vetëm, sigurisht edhe nga këtu. Megjithatë, dua t'ju bëj me dije ju se nga analiza e të gjitha të dhënave dhe informacioni që ka policia e shtetit, autoritetet tona, dhe në shkëmbim intensiv me informacionin që ofrojnë vendet partnere, rezulton se shumica dërmuese e shtetasve shqiptarë që kërkojnë azil janë shtetas shqiptar me banim të përhershëm në një nga vendet e Bashkimit Evropian. Pra emigrant shqiptar me banim të përhershëm në një nga vendet e Bashkimit Evropian që shpërngulen nga ai vend për të kërkuar azil në Gjermani ose në një vend tjetër të Bashkimit Evropian. Nxjerr teorinë tjetër, e ka fajin Greqia. Jo, mor zoti, po të them unë.
shko në fshatat Matit, me qenë se e don, shko në fshatat Mokrës, po shesin lop shtëpi e katandi për të njësë për azil. Kam shit lop, kam shit të shdoj gjion, mi fejtë për pravoj dhe pravoj. Gjermani, Suedi, ku të dalet, dale. Me gjithë mi i begjit? Pa tjetër, jenë veti pesti. Luftem për gjitarë dhe matë mirë, që se bojë, që se zbojët, prap do të këthemi prap vendinje. Dhe në një fshat të thellë të Kuksit në Shishtavec, gjithçka duket e braktisur tërsisht. Gjurmët janë aty. Në këto 4 muajt e fundit ka largime masive të të rinjve, por dhe të familjarve, kryesisht drejt Gjermanisë, por edhe vendeve të tjera. Po thuaj se çdo ditë përkthejnë letrat të ndryshme, të cilat i paraqesin në vendet ku shkojnë rreth 5-10 familje. Në rast se Edi Rama dhe ministri i Tahiri. Këto zona, këto fshatra i quajnë Greqi, ky është realiteti mashtrues i tyre. 7000 banor të këtyre zonave të pashpresë janë detyruar të marrin rrugë. Por Europa e ëndrave për shqiptarët e ka lodhur shumë edhe durimin e kryeministrit, përveç atë të qytetarëve të thjeshtë të uritur dhe shpresvrar. Gjua e tij e ashpër kundër Europës së lodhur, edhe kjo nga zgjerimi ka njohur shumë ulje ngritje. Europe has rules. Shikoni që po ndodh me azil kërkuesit. Ikin nga Serbia, Maqedonia, Shqipëria dhe gjithë Ballkani. Pse? Sepse të rinjtë nuk kanë kohë të presin një dekadë apo dy dekada të tjera, por ne nuk kemi magjistar t'ju ofrojmë për momentin modelin gjerman që inspiron këta njerëz. Një ri në Tunis apo Tobruk ndjen se nuk ka të ardhme, por në Shqipëri ylli në qiell është Europa. Nëse Bashkimi Evropian nuk është në gjendje të na tregojë rrugën që presim, do të ketë një hapësirë të madhe për Islamin radikal. Në rajonin e Ballkanit jetojnë muslimanët më pro-amerikan dhe pro-europian në botë, por gjërat po ndryshojnë. 10 vjet më parë ishte e pamundur që të kishte luftëtar të huaj nga Shqipëria në Irak dhe Siri. Rreth 98% e popullit besonte tek Amerika, më pas tek Zoti dhe tek Europa. Sot nuk është kështu. Nuk kemi ardhur në Vjenë për të folur gjatë gjithë kohës për shoqërinë civile. Ne duam të dimë se çfarë do të bëjë Bashkimi Evropian. Njerëzit më në fund do të duan të shohin përmirësime për kushtet e tyre të jetesës. Aktualisht, Shqipëria ka statusin e vendit kandidat, që do të thotë, unë dua të martohem, por askush nuk dëshiron të martohet me mua. Bashkimi Evropian nuk mund të shihet si një bank që thjesht paguan para. Është më shumë se kaq, është një lidhje e vlerave të përbashkëta. Ne nuk duam para tuaja dhe nuk kërkoja se dhe një euro të vetme nga Bashkimi Evropian. Të gjithë ne, pra Ballkani Perëndimor, kemi nevojë për mbështetjen tuaj politike. Gjithashtu, ne kemi nevojë për ndihmë në çështjen e emigrantëve. Nuk mund ta përballojmë vetëm. Përveç kësaj, Serbia ka bërë shumë më shumë se disa vende të tjera të Bashkimit Evropian për azil kërkuesit. Ne kemi regjistruar më shumë se 90% të tyre, gjë e cila nuk ndodh në Itali, Greqi apo Gjermani. Europa e ka humbur rrugën e saj, çka do thoshte të qenë strategjik. Nëse Europa do ta trajtonte Ballkanin nga një këndvështrim strategjik, atëherë parat do të vinin. Shqipëria ndodhe sot në një udhkryqështëri në rrugtimin e saj të vështirë drejt Europës, me plagët që i rrjedhin ende nga eksodet masive nga deti, toka dhe ajri, asaj duhet të shëroj veten brënda Europës, por jashtë kufirit të saj. A mund të preket sot Europa nga rebelimi i liderve të Balkanit? Përgjigjen e din edhe vetë ata. Jo. Mimoza Picari, Ora News, Tiranë.